gjithë banorët e Tiranës, kjo njihet si klinika iraniane, por në fakt është poliklinika e specialiteteve numër 1 në kryeqytet. Sot do të flasim mbi artritin reumatoid. Sëmundjet reumatizmale janë kronike dhe prekin duart ose këmbët, duke shkaktuar dhimbjen dhe entjen e kyçeve. Trajtimi i duhur me mjekimin e duhur dhe në kohën e duhur mund të shmangë një dëmtim afatgjatë të kyçeve. Ndaj për gjitha këto, do të flasim sot me mjekën reumatologe, Liliana Loci. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje. Në përgjithësi, sa po ndjejmë dhimbje kockash, dhimbje kyçesh, gjithmonë na shkon mendja tek reumatizma. Çfarë janë sëmundjet reumatizmale dhe çfarë i shkakton ato? Atëherë, sëmundjet reumatizmale janë patologji të cilat kanë një shtrirje mjaft të gjerë në popullat, në përgjithësi. Dhe janë shumë faktorë të cilët ndikojnë në këto lloj patologjish. Klasifikohen në disa tipe sëmundjesh reumatizmale, që kemi sëmundjet e indit lidhor, sëmundjet degenerative, në të cilat husin sëmundjet e osteoartrozave, dhe sëmundjet të artritit reumatoid, të cilat janë sëmundjet të karakterit autoimun. Këto lloj patologjish përfshin atë nocionin e përgjithshëm që njihet në popullat, termin reumatizëm, por që në vetvete bëhet një farë klasifikimi dhe një farë ndarje nga mjeku specialist për tipin e sëmundjes reumatizmale. Përse dhimbjet e kyçeve shtohen nëse moti përkeqësohet, kur moti ftohet? Atëherë, dhimbjet e artikulacioneve, të cilat janë simptoma më e shprehur në sëmundjet reumatizmale dhe që haset më dëndur, kanë një ndikim në varësi të ndryshimeve të kushteve atmosferike, si ndaj të nxehtit, ashtu edhe ndaj të ftohtit. Prandaj dhe shumë të sëmurë në ndryshimet atmosferike ku ndjehen këto dhimbje, direkt thonë që janë me një problem reumatizmal. Nga që janë tipike këto lloj ndryshimesh, pra në temperaturat e ftohta shpeshherë rritet aktiviteti i sëmundjeve tona, ashtu si dhe në temperaturat të nxehta kemi disa lloj sëmundjesh të cilat nuk e tolerojnë temperaturën e lartë dhe rrisin dhe aktivitetin e sëmundjes. Duke ushtuar intensiteti i dhimbjes, normalisht bëhet si një tregus për të sëmurin që rrit se unë mund të kem një problem reumatizmal. Dhe është një faktor i cili e çon edhe tek mjeku për të determinuar nëse ka me të vërtet një patologji reumatizmale në proces apo nëse është i predispozuar për të male, fatkesisht pjesa më e prekur është seksi femër. Dhimbjet e kyçeve mund të jenë një shenjë që diçka tjetër nuk shkon me trupin tonë? Pa tjetër, jo çdo dhimbje artikulacioneve dhe kockave do të lidhet me një problem reumatizmal. Të smurët ne hasim dëndur të smurë që në momentin që ndjej një dhimbje apo një shqetësim që kanë të bëjnë me muskujt apo me pjesën e sistemit skeletor, drejtohen tek reumatologu. Por jo çdo dhimbje artikulacionesh duhet të referohet dhe të delegohet për patologji reumatizmale. Një dhimbje artikulacioni mund të vijë edhe nga një dëmtim traumatik. Një dhimbje artikulacioni të gjurit mund të vijë nga një tejlodhje, mund të vijë nga deficite të kriprave minerale apo deficite të vitaminave. Një dhimbje artikulacioneve mund të vijë nga një anemi e pa determinuar, mund të vijë nga patologji virale në proces apo dhe bakteriale të pa diagnostikuara. Kështu që jo çdo lloj dhimbje artikulare mund t'i referohet sëmundjeve reumatizmale. Në qoftë se është një dhimbje artikulare ose një dhimbje e muskujve e zgjatur në kohë dhe që mund të jenë përjashtuar të gjitha këto elementet që unë përmenda që mund të kenë në simptomatikën e tyre këto, atëherë ja vlen që të drejtohemi tek specialisti për të determinuar nëse me të vërtetë është në proces një patologji reumatizmale. Për shembull, gjatë viteve të pandemisë kemi patur shumë raste në të cilët dihet që Covidi një ndër shenjat kryesore ka patur dhimbjet e generalizuara të eshtrave dhe të muskujve, që në popullatën ashtu si dhe tek neve ishin shenja të reja, sepse fakti që ishte virus i ri, normalisht të gjithë neve po mësoni me simptomat që sillte ky në popullatë. Dhe sistemi muskuloskeletor ishte ndër më të prekurat në fillesa, pa dhënë klinikën e plot në traktin respirator apo në sistemet të tjera.
dhe shpeshherë na drejtoheshin të sëmurët pa dhënë shenjat e temperaturës që jam i bllokuar, jam dhe mbas disa ditësh mund të shfaqeshin simptomat e plota të Covidit. Më thënë, duhet pritur, duhet parë se si evolon, nëse ka dhe simptomat të tjera dhe të eksplorohet, por gjithmonë në ndjekje të mjekut familjes dhe të specialistit. Shpeshherë njerëzit, pacientët vetë diagnostikohen dhe më pas vetë mjekohen duke përdorur suplemente ose mjekime të cilat reklamohen rëndom. Sa efektive mund t'jenë ato? Haset shumë dëndur kjo traditë, sidomos në vendin tonë që shumë të sëmurë marrin mjekime pa u drejtuar në stafin mjekësor tek specialisti, nuk e këshilloj një gjë të tillë. Kemi eksperienca me pacientë që në varësi të dhimbjeve pyesin komshin, pyesin çunin e xhajës, gocën e hallës, më ka dhënë gjuri mua, unë pijva këtë dhe duhet të marr edhe këtë. Më thënë kjo është diçka e gabuar. Pavarësisht, jo çdo lloj dhimbje artikulare duhet të mjekohet në një formë të njëjtë, sepse edhe mënyra e mjekimit ndryshon në bazë të grup moshës, në bazë të patologjive shoqëruese që ka secili individ, duhet gjetur shkaku pse është kjo dhimbje artikulare. Nuk bëhet fjalë për të marrë një qetësues provizor deri në kontaktin me mjekun, por në terapi të zgjatura nuk ua këshilloj. Duhet të kenë një kontakt me mjekun, me farmacistin, por jo të merren me vetë mjekimin e tyre duke pyetur persona jo profesionist në këtë gjë. Marja e suplementeve pastaj është kategori tjetër e cila është bërë shumë dëndur në reklamimin e produkteve të ndryshme dhe në reklamimin e jo vetëm të produktit që mund të sjellë shërim dhe shërim të plot të dëmtimeve artikulare, në të cilët shumë pacientë besojnë që duke marrë këto medikamente do kenë shërim të plot të sëmundjes. Sëmundjet reumatizmale nuk kanë shërim. Thjesht lehtësohet dhe gjithmonë suplementet, vitaminat që ne i fusim në grupin e medikamenteve ndihmuese të sëmundjes, por që nuk arrin të riparojnë dëmtimet të cilat janë të ndodhura në artikulacione, por përmirësojnë dhe ndihmojnë në funksionin e tyre, duke kontribuar në lehtësimin e dhimbjes dhe në përmirësimin e funksionit të artikulacionit, por asnjëherë në shërimin e plot dhe në pra mund të themi se gjë e rëndësishme është ta kapim në kohë. Të kapet në kohë dhe të dihet të menaxhohet. Kjo është më rëndësishmja në të gjitha patologjitë reumatizmale. Cila është mënyra e trajtimit të mjekimit të tyre? Sëmundjet reumatizmale, siç e thash dhe më lart, në bazë të tyre kanë dhimbjen si simptom kryesor. Në qofë se një patologi reumatizmale nuk do të kishte dhimbje, nuk do të diagnostikohi në kohën e duhur dhe do të linte e curin e vetë duke krijuar deri në invalidizimin e sëmurit. Pra është ajo dhimbja që e sjell pacientit tek sëmuri. Kështu që dhe gjëja kryesore që i mbështesim në këtë është në menaxhimin e kësaj simptome kryesore që ndodhet tek patologjitë reumatizmale. Pra menaxhimi i dhimbjes. Medikamentet janë të një kategorie të shumë të larmishme të gjërë. Janë grupi analgjezikve, duke filluar që me paracetamolin, i cili çdo i sëmur mund ta marrë lehtësisht vetë nën këshillën e farmacistit, deri në kontaktin me mjekun specialist. Pastaj në varësi të intensitetit të dhimbjes, përcaktohet dhe dhënia e kombinimeve të analgjezikve të tjerë apo të antiinflamatorëve të tjerë për të ulur intensitetin e inflamacionit, për të reduktuar dhimbjen, por gjithmonë në këshillën e mjekut. Pasi kanë dhe efekte anësore të gjitha kjo gamë e gjërë medikamentesh dhe duhet të jemi të kujdesshëm në kozgjatjen e terapisë, në dozën, pasi mosha e tretë nuk është se vuan vetëm nga sëmundjet reumatizmale, kanë dhe patologji shoqëruese që janë kardiovaskulare, sëmundjet pulmonare, të cilat intervenojnë në mjekimet tona, dhe më thënë mund të kryojnë efekte anësore dhe duhet jemi të kujdesshëm në kozgjatje dhe në dozë. Doktor, është faleminderit. Faleminderit juve. Si ka duhet? Mirë. Ma thë pak emrin? Stili Çela.
të gjithë ka dalë normal. Je shumë larg pjesës osteoporozës. Je shumë mirë. Sot ndoqëm nga afër pranë qendrës diagnostike Intermedica realizimin e densitometrisë koskore. Nëse keni kryer fraktura ose mjeku specialist ju ka rekomanduar të ekzaminoni kockat tuaja, atëherë Intermedica vjen me aparaturat e fjalës së fundit. Kjo ishte dritarja e doktorit edhe për sot. Ju ftojmë të na ndiqni në vazhdim për temat e radhës, dhe pse jo të na pyesni për shëndetin tuaj. Dhe mos harroni subscribe në kanalin ton YouTube Dritare TV.